Gjalla muj. Që më nga banë për nga pështaj shë për vetje. Tre pin kejt, që tre pin kejt. Ma, se misëm ka... Jo, aja në ashtin a blokan. Që e një farë... O, shrit. E... Në arshin. Po, që që pe bëjë, që Qërë dhe gjemë galitin striptiz! Galitin striptiz! O, pëllë më strokni! Bravo, që që kjo alë bënë një ndërë? Shqiprimi. Qërëm, qërëm mu e u knoqa, kom të nalë.